الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الأشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين الله وشي فالندروار نجدو سيتوات أتى فالندرويم أشتو سيشي تكون مدرسة الله سبحانه وتعالى برشندتيت سلواتت بغاتيت الله تشوفشن بي كريس المتداشون بي پیغمبرن فوندين محمد صلى الله عليه وسلم mbi shokët e tij, familjen e tij dhe mbi gjithë ata që ndjekin rrugën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam deri në ditën e gjykimit. Përsëri jemi së bashku të nderuar vëllezër dhe motra. Flasim për çelësat e mirësisë. Flasim për gjërat që na ndihmojnë që ne me të vërtetë ta zbatojmë detyrën tonë fisnike në këtë botë. Të mundohemi të jemi ata që i hapin dyert e mirësisë dhe i mbyllin dyert e së keqes. Ata që promovojmë vlera, që përhapin dituri, që i afrojnë njerëzit pran Allahu subhanahu wa taala dhe i largojnë njerëzit nga djalli i mallkuar. Do të flasim sot për një prej çelësave të mirësisë që duhet i posedon çdo besimtar apo çdo njeri. Ajo çelës është dëshmia, shahadeti se nuk ka zot tjetër përveç Allahut. Në një hadith të cilin e transmeton Muadhi ibn Jabal radhiyallahu anhu, i dërguari Allahut Muhammedi sallallahu alaihi wasallam thot: "Miftahul jannati shahadatu an la ilaha illa Allah." Çelësi i xhenetit është dëshmia se nuk ka zot tjetër përveç Allahut. Nëse shikojmë nga aspekti terminologjik të hadithit, do të shohim se ky hadith ndoshta nuk i plotson kushtet që të quhet hadith autentik, por kuptimin e ka të saktë. Sepse boshti i ekzistencës njerëzore në këtë botë. Qëllimi, synimi kryesor i njeriu në këtë botë, për të cilin e ka krijuar Allahu subhanahu wa taala, është kjo dëshmi. Që me vepër, me zemër dhe me fjalë të dëshmon se Zoti i vetëm që meriton të adhurohet është Allahu subhanahu wa taala. Tauhidi është parakushti. Njësimi është parakushti që një vepër të jetë e pranuar tek Allahu subhanahu wa taala. Nëse njeriu nuk e realizon këtë kusht, nëse nuk e plotson këtë kusht, atëherë ai do të jetë larg asaj që quhet pranimi i veprës së mirë. Dhe çdo gjë që e bën nuk do të ketë vlerë tek Allahu subhanahu wa taala. Prandaj Allahu subhanahu wa taala, për ata që nuk e besojnë Allahun ashtu si duhet, që nuk e dëshmojnë Allahun si Zot të vërtetë që meriton të adhurohet, thot la tuftahu lahum abwabu as-samaa. Për ata njerës nuk hapen dyert e qjelit. Wala jedhulu në lëgjennete, dhe nuk do të hynë në gjennet, hatta jeli gjel gjemelu fi semmil khijat, dheri sa të hynë devja në atë që quët syri gjilpërës, në atë vrim të vogën në të cien bendosët peri për të qepur diqka. Prandaj, dëshmia, la ilaha illallah, është një prej qelsave, që na i hapë dyert e mirësisë, që na mundëson që atë që e bëjmë të ketë vlerë, të ketë vlerë. Për këtë, se shahadeti me të vërtet është qëlsë, në tregon edhe Imam Bukhariu, i cili në librin e tij sahih e transmeton rastin me një prej dietarve i cili quhet Vehb ibn Munabbi. E kam pyetur këtë njeri, edhe i kam thonë, a nuk është shahadeti la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah, kjo dëshmi e bekuar dhe ky vërtetim i besimit të njeriu dhe i njësimit të Allahut, a nuk është çelësi i xhenetit? Ka thonë po, por secili çels i ka dhëmbët e vet. Nëse vi me çelësin i cili ka dhëmbët në rregull, atëherë do të hapet dera. Nëse çelësi nuk i ka dhëmbët ashtu si duhet, atëherë ajo derë mbetet e mbyllur. Prandaj edhe dera e xhenetit do të jetë e hapur apo do të hapet me çelësin e tauhidit atëherë kur ne i kemi plotësuar kushtet e kësaj dëshmie, kur kemi qenë prej atyre, kur do të bëhen prej atyre të cilët këtë dëshmi e thuan, e besojnë dhe e vërtetojnë me veprat dhe me fjalët e tyre. Prandaj është kohë e përshtatshme, është vendi i duhur që ti përmendim dhëmbët e çelësit të shahadetit me të cilin, inshallah, do të hapet dera e xhenetit. Çështja e parë, kur vjen në pyetje dëshmia, shahadeti është
që njeriu duhet ta plotëson kushtin e parë të kësaj dëshmie, ta din mirë kuptimin e kësaj dëshmie. Çfarë nën kupton me mohimin dhe çfarë nën kupton me pohimin? Dhe të nën kupton se çfarë shpreh ai me këtë dëshmi. Sepse Allahu Gjeleshanuhu nuk pranon nga njeriu diçka që ai nuk e di. Prandaj, me mohimin ne i mohojmë Zotrat e rrenshëm, dësa e pohimin e pohojmë adhurimin tonë, vetëm dhe Allahu Subhanehu et al. Edhe e kuptojmë se kjo çështje është çështje e cila është bazë e besimit dhe është bazë me të cilën arrihet kënaqësia Allahu Subhanehu et al. Pas kësaj, kushti i dytë është që këtë dëshmi ta themi me bindje, bindje të thellë, në të cilë nuk ka vend, as për dyshim, as për me dyshje, dhe çdo vezvese, çdo çytje që vjen nga shejtani, largohet për shkak të bindjes së thellë se kjo është e vërtetë. Prandaj, çelësi i dytë, apo dhëmbi i dytë i këtij çelësi është bindja. Pas kësaj vjen dashuria. Njeriu i cili e dëshmon këtë dëshmi, duhet të jetë person i cili e do, dhe me këtë e mbyll derën para urrejtjes, dhe çdo gjë që do Allahu e do ky person. Çdo gjë që e uren Allahu e uren ky person. Edhe e do këtë dëshmi, sepse kjo dëshmi është çelësi i tij xhenetit, çelësi i tij i hyrjes në kënaqësitë e pafunta të Allahut subhanahu wa taala. Dhëmbi i katërt që e ka ky çelës është dhëmbi i nënshtrimit. Do me thonë, njeriu i cili e dëshmon shahadetin e ka për obligim që të nënshtrohet gjërave që i kërkon Allahu Gjeleshanu për ati njeriu. Të mundohet të afrohet Allahu Gjeleshanu me vepra që i ka urdhruar Allahu dhe të largohet nga djalli i mallkuar duke thënë jo atëhere kur e nefsi i ti, epshi i ti dhe ëndje e ti dhe shejtani e thrasin që të bënë mëkate dhej Allahu Subhanehu e Teala. Është dhëmbi i cili na mëson që ne t'i nështrohem i urdhrave të Allahut dhe t'i zbatojmë ato detyra që prej neve i kërkon feja islame. Çelësi i pestë është vërtetësia. Do me thonë, kur ta themi këtë, ta themi me një vërtetësi të plot, me një bindje të plot se kjo është e vërtet, dhe nuk ka në dëshmin tënë asë gjë të rrenshme, asë gjë që nuk është e vërtet dhe ashtu si nuk e do Allahu Subhanehu et al. Gjithashtu, kushti i gjashtë është sinceriteti, apo ikhlasi, i cili nënkupton. Qa nënkupton? Nënkupton të largojmë nga vepra tona, çdo syefaqsi, çdo mundësi të shirkut, edhe kjo është një prej çelësave, apo një prej dhëmbëve të këti çelësi, i cili është çelësi i xhenetit. Gjithashtu, si kushti 7, dhe i fundit, apo dhëmbi i fundit që e ka kjo dëshmi, apo kjo qeles i gjenetit, është të pranojmë. Njeriu duhet të pranon këtë dëshmi, dhe të bën pjesë të jetës e ti, dhe të bën, dhe më thonë, këtë një lajt motiv, një dritë e cila udheq, një forcë e cila tërheq në jetë, edhe e leviz drejt veprave që i do Allahu Subhanehu et Ala, dhe duke larguar nga mëkatet dhe gjëra që nuk i do Allahu Subhanehu ve Teala. Prandaj, dëshmia la ilahe illallah është çelësi i xhenetit. Ky çelës i ka dhëmbët e vet. Këto dhëmbë të çelësit të xhenetit janë gjërat që i përmendëm. Ati bën, domethënë gjërat që i përmendëm dhe i cekëm, dhe kush arrin ti plotëson këto kushte të fjalës la ilahe illallah, me lejen Allahu do t'i hapet dera e xhenetit. Kush nuk arrin dera e xhenetit do të mbetet e mbyllur para ti dhe do të jetë larg realizimit të synimit më të lartë, ajo është jetë i shpëtuar në këtë botë dhe në botën tjetër. Allahu na lutë që të na mëshiron, Allahu na lutë që të na bekon, Allahu na lutë që të na mundëson të kuptojmë vlerën e kësaj dëshmie, të shqiptojmë ashtu si duhet dhe të plotësojmë kushtet e saj dhe të jemi të shpëtuar në këtë botë dhe në botën tjetër. Allahu ju bekoft, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.